Kandidatja demokrate për presidentet e Shteteve të Bashkuara Hillary Clinton konfirmoi se ka patur marramendje dhe ka humbur drejt peshimin gjatë ceremonisë përkujtimore në sulmin e 11 shtatorit, por ka thënë se menjëherë është ndjerë më pas mirë. Clinton ka lënë ceremoninë që po zhvilloi në New York dhe në një video të postuar në rrjetet sociale është parë se si ajo u ndihmua nga shoqëruesit e saj të futej në makinë. U morën mend dhe kam humbur drejt peshimin për 1 minutë, por pasi hyra në furgon dhe u freskova, konsumova ujë, menjëherë u ndjeva më mirë, ka thënë Clinton në një intervistë telefonike për CNN më 12 shtator. Pas një dite pushimi, Clinton thot se ndihet shumë më mirë dhe sigurisht që është dashur që të pushonte më shpesh. Ka thënë ajo duke pranuar se ka ignoruar këshillat e doktorëve të saj që të merr disa ditë pushim, pasi më 9 shtator u diagnostikua me pneumoni.